Një dit pas miratimit të përbërjes së qeverisë re maqedonase, ish lideri i shqiptarëve në koalicionin e mëparshëm qeveritar Arber Xhaferi shprehet pesimist për stabilitetin politik në këtë Republikë ish Jugosllave. Xhaferi shpreh se qeveria e re është krijuar si pasojë një kompromisi të përkohshëm dhe vetëm pas 3 muajve do të ketë sërish krizë qeveritare. Do të tentojnë të kontrollojnë si opozite fuqishme punën dhe angazhimin e kësaj qeverie. Po formula e paqes në Maqedoni do të jetë shumë e vështirë të realizohet, me që koezioni mbrendshëm në këtë qytet është i vështirë. Pesimizmi rreth zhvillimeve pas zgjedhore mbizotrone dhe tek një pjesë e politikanëve kosovar. Adem Demaçi, një nga liderët e rezistencës aktive, i ka tërhequr vëmendjen njerëzve të Rugovës të mos e përdorin vrasjen e Bytyçit për përfitime politike. Po shikoni, fitojnë mediokrit, fitojnë ata të cilët nuk e duan disiplinën, nuk e duan organizimin, nuk e duan përgjegjësinë, nuk e duan punën. Domethënë të gjithë ata të cilët flenë në iluzione dhe mendojnë se të tjerët duhet të na rregullojnë Kosovën, të tjerët duhet na bin lirinë, të tjerët duhet na krijojnë shtetin tonë, të gjithë ata kanë votuar për Rugovën dhe votojnë për Rugovën. Faleminderit.